të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës, muzik dashës të radios Ngjallja, dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së parë nga zbritësoret e Hylindëses, Jagojen e Çeltani në tingull të katërt legjetos. Gjëja më e çmuar që njerëzimi duhej të tregonte për kaq shumë shekuj padyshim që paraqitet në personin e Hylindëses, nënës së Zotit Krisht. Për këtë arsye, mësimi patristik i kushtoi një pjesë të madhe shkrimesh ndëruese ndaj madhështisë së Vigjëreshës Mari dhe veçanërisht kontributit të saj në misterin e mishërimit hyjnor. Emri i saj mendohet se krijohet nga inicialet e emrave të pesë grave të dhjatës së vjetër, dhuratat e të cilave ajo i ngriti në një shkallë më të lartë shpirtërore. Vigjëresha dhe profetesha Mariam, motra e Mojsiut, përfaqëson bijën e përjetshme, Hylindësen ton, e cila i profetësoi Elisabetës lavdin e ardhshme të së të rëshenjtë të son. Asineta e bukur, gruaja e Josifit të të rëmir, parafiguron nusen hirplot dhe nënën e panusëruar, më të bukurën nga bijt e njerëzve. Modestia dhe porulësia e Rebekës, nënës Jakobit, jehonë thellësitë të shekujve porulësinë e Vigjëreshës Mari, të cilën Zoti e ruajti dhe e zgjodhi si të bekuar nën gratë, për të lindur pa farë në gjirin e saj. Kështu, si dhe një judit tjetër, Vigjëresha shtypi kokën e djalit dhe u dëshmua të ishte një mbrojtje e patrupëruar dhe e pathyeshme e njerëzve. Më në fund, në vend të anës që lindi profetin Samuel, mbështetjen e popullit Izraelit, Hylindësja e shenjtë lindi shpëtimtarin e Izraelit të ri të hirit. Ana do të thotë gjithashtu hir. Mospasja e fëmijës së profeteshës Ana tregon edhe sterilitetin e zemrave njerëzore përpara shfaqjes së Perëndij njerëzit. Ky sterilitet u katalizua në personin e Vigjëreshës Mari, e cila kultivoi në një shkallë të pamatshme moralin hyjnor të virtyteve dhe si hirplot lindi Krishtin, i cili zgjidhi vargojnë e këtij steriliteti. Kështu ajo u bë bashkë shkaktare e shpëtimit dhe e shenjtërimit universal, një parajsë e gjallë, e cila lindi Krishtin dhe ushqen gjithë kishën me hirin e saj. Për ata të cilët nuk patën mundësi të dëgjonin troparin që mësuam herën e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Jagojen e Çeltani, frymëzuar prej shpirtit qenj, dhe këngën do t'i këndojnë nëse madhe mbi fron, dhe do t'a kremtoj me vale buze qeshur, me zë do t'i shpal ku do gjithë qudit e saj. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës e tret nga zbritësoret e Hylindëses, o zonjë dhe nën e Perëndis, në tingull të katërt legjetos. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himne të kishës së krishter ortodokse që psalen gjatë shërbesës së mëngjezores. Prej ardhje e tyre, vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo tradit e vjetër pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësore janë irmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hylindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni,
Atëherë në fund të çdo ode, Irmë si psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku, pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat, përveç dy të fundit, pra odës së 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyllinses. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë. Zbritësoret e shpejta, të quajtura irmologjike të shpejta, dhe zbritësoret nga dalta, ose ndryshe irmologjike të nga dalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim musikor bizantin, i quajtur irmologjo. Në traditën e sotme musikore, përdorim zbritësoret e nga dalta nga Petro Peloponesi dhe ato të shpejta nga studenti ti Petro i Bizantit, të cilat u përpunuan pak më vonë nga Joan Protopsalti. Për para se të psalim himnin që kemi përsëritur për sot, le të lexojmë tekstin e tij. O Zonjë dhe Nënë Perëndis, burim i pasosur jetësor, ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Dhe lart në qiell ku mbretëron, kur orëzoi me çdo lavdi. Për ta përvetësuar më mirë tekstin e këtij himni, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. O Zonjë dhe Nënë Perëndis, burim i pasosur jetësor, ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Dhe lart në qiell ku mbretëron, kur orëzoi me çdo lavdi. Përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thot thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe thjesht mësojmë ti psalim Zotit përmes dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kritereve kryesore gjatë psaljes. Së pari të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, dhe njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra e gëzim hidhërimit. Së katërti, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke i përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të psalim himnin që kemi përzgjedhur për sot, i cili është kompozuar në tingull të katërt leqetos diatonik. O Zonjë dhe Nënë Perëndisë, burim i pasosur jetësor, ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Dhe lart në qiell ku mbretëron, kur orëzoi me çdo lavdi. Le ta dëgjojmë edhe një herë himnin që sapo psalëm nga fillimi deri në fund. O Zonjë dhe Nënë Perëndisë,
să murimi pasosun ietăsor, ti sigur oi githa tacetă când oină lot mesel. Dhe lart në qel cum bretëron, kur orës oi me shdo lavdi. Për ta përvetësuar më mirë himnin që sa po dëgjuam, le të fillojmë ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me frazën e parë. O Zonjë dhe Nën e Perëndis. O Zonjë dhe Nën e Perëndis. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. O Zonjë dhe Nën e Perëndis. Fraza pasuese: Burim i pasosur jetësor. Burim i pasosur jetësor. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Burim i pasosur jetësor. Më pas kemi frazën: Ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë fjali muzikore. Ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Më pas kemi frazën melodike: Dhe lart në qiell ku mbretëron. Dhe lart në qiell ku mbretëron. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dhe lart në qiell ku mbretëron. Dhe më pas kemi frazën për mbyllëse të troparit ton: Kur orësoj me lavdi. Kur orësoj me shdo lavdi. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frasë. Kur orësoj me shdo lavdi. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe njëherë të plot. O Zonjë dhe Nën e Perëndisë, burimi pasosur jetësor, ti siguroi gjithë ata që të këndojnë plot me zell. Dhe lart në qiell ku mbretëron, kur orës oi me shdo lavdi. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju dëgjues muzikdashës të radios son. Shpresoj ta keni mësuar sa të pak, edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn ose himnet e mëparshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton Të Mësojmë Ti Psalim Zotit. Ky pra ishte edhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin Të Mësojmë Ti Psalim Zotit.